A i po bën gjithçka për të ndaluar hetimin. Sulmon institucionet e pavarura që kanë konfirmuar këtë abuzim në miliona euro. Sulmon shtypin që kërkon të vërtetën. Sulmon avokatët ndërkombëtar. Sulmon opozitën që kërkon transparencë dhe llogari para ligjit dhe që ka ofruar edhe instrumentin për ta bërë këtë, që është pikërisht hetimi ndërkombëtar. Me çdo kusht, Edi Rama kërkon ta mbyll ti vërë kapak vjedhjes së shekullit. Por nuk do ta bëj dot, sepse ajo është pasuria e shqiptarëve dhe ai ka për dhënë llogari deri më një. Çështja do të zbardhet, paratë duhet dhe do t'u kthehen shqiptarëve.